Ne do të shkojmë informacionet tona në Vlorë, ku është goditur një polic në krye të detyres, por se për çfarë bëhet fjalë, do të kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Ebrieta Maçaj. Ebrieta, përshëndetje. Çfarë ka ndodhur në këtë rast? Atëherë, të paktën nga të dhëna dhe nga burime konfidenciale nga policia e Vlorës, rreth orëve të para të mëngjesit, rreth orëve 3-4 të mëngjesit, një efektiv i policisë ndërsa ka tentuar të ndalojë në fakt një automjet, ka hasur në kundërshtimin e drejtuesit të automjetit, ai ka thirrur për fërforcim forcat shqiponja dhe ndërkohë drejtuesi i automjetit nën efektin e pijeve alkolike e ka qelluar atë me grusht. Polici ndodhet në spitalin rajonal të Vlorës për të marrë mjekimin e duhur, nuk ka dëmtime pra të forta apo të rënda, ndërkohë që është shoqëruar pra personi që ka goditur policin, ndërsa po vijohet me hetimet nga ana e prokurorisë për të vendosur pastaj dhe arrestimin e këtij të fundit. Mirë, i është gjendur ndonjë gjë e palishme në makinë autorit të kësaj ngjarje, i cili nuk i është bindur urdhrit të policisë, por edhe ka reaguar. Në fakt, deri në këtë moment nuk raportohet nga policia e Vlorës që të ketë pasur pra në posedim të ti drejtuesi automjetit ndonjë armë apo ndonjë gjë tjetër të jashtëligjshme. Sipas tyre ka qenë thjesht nën efektin e pijeve alkolike pra. Po, nën efektin e pijeve godet një polic. Në krye të detyrës. Mirë, Ebrieta, të falenderoj atëherë për këtë. Ka qenë pra dhe situata. Për këtë informacion që përcolle në studion ton.